dakord, 13 milion. Kjo është tjetër gjë. Ne duam flasim pak tani për problemet që ka biznesi, sepse do vinë këta turist, po ku do akomodohen? Pra, fuqia punëtore vazhdon të mbetet problemi kryesor sot për bizneset në Bregdet? Unë kam parë gjithmonë, nuk kam qenë shumë optimiste kur qeveria deklaron të duam 5 milion, duam 2 milion, duam 10 milion, duam 13 milion. Sepse realisht besoj që ne nuk kemi nevojë për fluks kaq të madh turistësh, sepse nuk i kënaqim dot. Turizmi ka të bëjë me kënaqësinë. Dhe kënaqësia ka të bëjë me shërbimin. Do të thotë në rast se ti nuk mbetesh i kënaqur, ti largohesh dhe braktis një vend përfundimisht. Dhe ne nuk kemi sipërfaqe për të bërë turizëm me 13 milion, edhe pse është e drejtë analiza që Besniku bëri dhe tha nuk janë realisht as 13 milion, as 10 milion, por edhe sikur 3, edhe sikur 2, edhe sikur 5. Ne sot kemi probleme me fuqinë punëtore. Do të thotë jugu i vendit u përball vitin e kaluar me një fluks shumë të madh turistësh dhe nuk kishte kamarier, nuk kishte banakier, nuk ishte sanitar, dhe nuk ishte më çështje pagash, ishte gati t'i jepnin çfarëdo lloj pagë që ti të doje, mjafton që të gjeni njerëz dhe nuk e bënin dot sepse nuk kishte. Shiko, lidhur me këtë, kur përmendet fluksi 13 milion, nuk kanë llogaritur që në këto 13 milion nuk do shtohen turistë, prandaj s'duhen pasur frikë. 3 milion që do vi nga shtesa e kosovarëve që shtetasve të Kosovës të cilët do fluturojnë nga aeroporti i Tiranës tani më shumë, pasi nuk kanë nevojë për viza. Dhe ne do t'i llogarisim kur të hynë në Morinë dhe të dalin nga Rina si një herë turist, kur të kthehen në Rina dhe të dalin në Morinë dy turist, pra për çdo turist kosovar. Kështu që ai 13 milionë si turisti që ka hyrë në Shqipëri. Un ka bërë një për llogaritje dhe un them që Shqipëria gjatë vitit kaluar duhet të ketë pasur turist me kombësi të huaj rreth 2 milion. Rreth 2 milion. Rreth 2 milion, jo më shumë. Të cilët kanë qëndruar në Shqipëri, që kanë qëndruar në Shqipëri dhe kanë konsumuar. Okay. Kjo shifër përafron edhe me ato shifrat që themi, numrin më të madh të turistëve të huaj ne e kemi turist e kemi nga Polonia. Dhe vendi i parë nuk ka më shumë se 250-300.000. Pra Polonia 300.000. Në qovë se ne do i kishim të 10 milion turist të huaj, do i binte që nga Polonia që ishte vëndi parë, duhet kishim një 1 milion të paktën. Po 300.000 kemi. Vëndet e tjera zvoglohen dhe shkojnë në, nga Spanja që janë turist, kemi rreth 80.000. Nga Italia që ne e kemi nxjerr shifrën 950.000, unë mendoj që nuk janë më shumë se 250.000. Okay. 700.000 të tjerët, pra, duhet të jenë shqiptarët që banojnë në Itali, dhe ne i llogarisim si turist, janë turist, janë turist, por nuk konsumojnë në shtëpitë tyre, nuk konsumojnë hotel. Pra, nuk kemi pse të shqetësohemi se po na rriten turistët. Gjithsesi, problemi i fuqisë punëtore mbetet. Po mbetet, edhe kjo mund të zgjidhet, ë? Si, edhe kjo do zgjidhet sepse nëse aeroporti, nëse aeroporti i Vlorës, janë disa procese që po ndodhin. Aeroporti i Vlorës do filloj funksionimin vitin tjetër. Hotelet nuk do të kenë më punë për një muaj, siç kanë sot dhe mbi ngarkohen, siç kanë këto. Do jetë shtrirë në kohë sezoni, ka filluar. Në 5 muaj, 6 muaj. Ka filluar shtrirë sezoni. Dhe hotelet duke pasur 5-6 muaj, mbasi të ketë aeroport, mbasi të ketë dhe kontrata të gjata i 120 ditore, atëherë hotelet do e kenë më të lehtë të punësojnë. Por është do të Besnik. Domethënë do të kërkoj 2 vjet, do të kërkoj 3 vjet, domethënë 4 vjet. Nëse unë mendoj që vitin tjetër fillon aeroporti, ndoshta për 2 vjet kjo punë do të zgjidhet. Dakor, pra, skenari në 3 vjet, lufta me turizmin ti e di shumë mirë. Mali i Zi e ka në themel të modelit ekonomik. Turqia e ka në themel të modelit ekonomik. Greqia e ka në themel. Po, dhe ne nuk i kemi 3 vjet e kohë. Atëre, nëse ke të humbur garën këtë vit, nuk e ke vitin tjetër. Ke di si është turizmi. Vitit kaluar dhe për gjatë këtij viti, meqense aeroporti i Vlorës do filloj funksionimin nga viti tjetër, po këtu e derisa të shtrohet puna do doj kohë siç tha Aurora. Fuqia punëtore nga jashtë ka qenë një zgjidhje vitin e kaluar dhe a do jetë këtë vit? Shiko, bizneset e kanë bërë zgjidhjen e tyre duke marrë fuqi punëtore nga jashtë. Sot në hotelet e Shqipërisë gjen edhe nga rajoni, për shembull gjen kamarier dhe shërbime të tjera nga Serbia, nga Malizi, nga Maqedonia,
nga Kosova, madje ka guzhinier që vin edhe nga Antalya. Pra, nga një vend i zhvilluar turistik, merren guzhinier të kualifikuar dhe vendosen në për hotele. Pse merren? Kuptohet që një vend që ka kërkesa, ka prenotime, ka kontrata, natyrshëm që hoteli në mos në një vend, në një vend tjetër do i gjej. Zgjidhjen kryesisht e bëjnë ato hotele që kanë periudhat e gjata dhe kontratat e gjata. Është shumë e vështirë të diskutohet për jugun e Shqipëris, i cili mbahet kryesisht me klientel të pa kontraktuar, klientel shqiptare të Shqipëris apo të rajonit, dhe klientel të rezervuar në çastin e fundit dhe pa kontratat e gjata. Kontratat e gjata do filloj në momentin që do ketë aeroport. Edhe një çështje të fundit do a... Jo, për të pjesa e punësuarve, unë bi dakord që ka të punësuar nga jashtë të huaj të cilët mund të jenë turizëm, por mund të kesh në disa profesionet saktuara, si që mund të jetë pjesa e guzhinjerit, nuk të bëjnë do të gjithë procesin. Edhe sikur të duash, edhe sikur të din shumë mirë anglisht. I huaj është guzhinjer. Guzhinjer, por pasaj nga ana tjetër duhet kuptojmë dhe diçka. Ne kulinarin e kemi avantazh konkurues. Do të thotë, ata të huaj që vinë, qoftë ata 2 milion, edhe ata polakët që vinë, vinë për ushqimet shqiptare, nuk vinë për guzhinjerin nga Turqia, se po që ashtu shkojnë në Antalya. Aurora, në logik. Në fakt, kompanitë polake ka pasur raste që në disa hotele kanë sjellë dhe guzhinjerët e tyre polak. Dakor, pra, po kjo nuk është masive. Kjo nuk është masive. Jo, jo, për të shtuar më shumë larmin në për hotele, kuptohet, një hotel si pas kategorisë të tjera. Diversifikim, nuk mund të jetë, kjo është diversifikim, po bim dakor të oferte, po jo bas. Jo, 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 bas.